Ardhur në fan day edhe për ditën e sotme dhe kështu ka nisur java. Mora vesh që në fundjavë, domethënë kishte qenë pjesërisht fundjava, njëherë me shi dhe njëherë me diell, apo jo, të shtunës. Por unë isha në Borsh, e dini që ishte herë e parë që unë vizitoja Borshin, do të them të drejtën, ai detë ja që bukur i mrekullueshëm. Unë nuk isha në kategorinë e guximtarëve që u futën dhe u lan, kisha një çik frikë, thashë do mbetem pa z, pa gjë, kështu që nuk po rrezikoj. Po kishte nga ato njerëz që kështu si patrëmbur, futeshin në det, dilnin, ngroheshin në diell, kishte edhe nga ato që u dogjë, unë shpëtova. As nuk u lava, as nuk u dogjë, domethënë isha mirë, duke lexuar në shezlon, duke u marr me telefon. Duke bër po sigi ula. Duke bër foto ditit, pemëve, gjërave etj etj. I rini na u dogju për celluar se këshihet aty në brek të drektit, nuk e kuptuam, rinte aty duke numëruar dallë, gjithë vinte njëra ik te tjetra, vinte njëra ik te tjetra dhe u dogjë edhe sot domethënë është e djegur. Gjithsesi ishte një fundjavë. Ishte një fundjavë bukur, kam përshtypjen edhe u kënaqëm në South Outdoor Festival. Pra dhe qita dhe foto, I love me të fotër dhe shushur zotit që unë kam një... se më, do më thënë, titën që unë nisa, më mbaroj interneti, më mbaruan gigabajt, tash mos, mori fundi e ta ime, dushtë të bëjt tani unë këtej, se sigurisht, nga që nuk është hapur akoma sezoni, dhe është, nuk është ka që thjesht të gjesh dyqane Vodafone Vërdal, do më thënë, këtë e tim të gjithë, tani më. Por, kur ke youth në telefonin tënd, fundjava bëhet ekstremisht e bukur, shumë herë më e bukur, kështu që mos mbeteni me surpriza të pakëndshme. Por gjithë youth-at që kanë youth application telefonin e tyre tani më, është një lëvizje e vogël, edhe të bën guximtare, të bën pa limite, edhe të bën të fitosh madje deri në 199 GB bonus, gjitha kështu pa u lodhur fare nëpërmjet share and win. Po të bësh, po të shpërndash kodin tënd personal me miq, mund të fitosh deri në 199 GB dhe i ke thënë fundjavës hello, nice to meet you dhe të kënaqesh pastaj, duke postuar Insta story, duke komunikuar me njerëz e të tjerë të tjerë. Sigurisht gjithë Tirana ishte aty, kështu mua më duket sikur isha rrugëve të Tiranës i ka përshëndetur për takuar të gjithë. Sot është dita botërore e kërcimit. Dini të kërceni, sot shkrijeni talentin. Është një mënyrë mirë kam përshtypjen për të ndjerë stresat edhe për të ndjerë mirë. Kështu që kërceni sot. Sot më shumë se ç'duhet. Sot duhet ta temproni. Do kërcemi në zyrë një çik pastaj më. Të vizë me ekip. Ta festojmë ditën e kërcimit. Feston ditë lindjen Uma Thurman, në fakt është një aktore shumë e talentuar, mua më pëlqen shumë. Edhe përveç fakti që gjithmonë merr komplimenta për mënyrën se si aktron, edhe pse unë mendoj që duhet ishte më e madhe se ç'është realisht, edhe pse është goxha e madhe. Uma ndër të tjera konsiderohet dhe merr gjithmonë kritika pozitive edhe për Baluket, zërin e vajzën Baluke, po edhe për stilin e saj. Shquhet si një person me stil unik. E po ta mendosh që bën 49 vjeç njerëz, nuk e di. Është praktikisht e pabesueshme. Sigurisht që ka pasur dhe shumë ndryshim pamje, është e dukshme ndër të tjera, mbetet gjithmonë kështu një yll. Mua më pëlqen shumë stili i saj, them drejtën. Tani, duke qenë se e nisëm javën, duhet ta nisim mirë. Duhet ta nisim duke komunikuar, duke qenë me njëri tjetrin në të gjitha rrjetet tona sociale. Kështu që ne jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin tv.pikal. Mos harroni ta bëni follow në inlife.pikal në Instagram. Tjeni të bindu që do t'jetë një mënyrë shumë e këndshme e të shpenzuarit kohë dhe gigabajt edhe të bëjmë miq me njëri tjetri do t'jetë gjithashtu një ide e mirë. Sot do bëjmë thashë temë për fundjavën, ku e shpenzuan fundjavën VIP-at shqiptar, ku ishin, ku i gjeti ashtu, na e djela si ishte kohandi dhe si e pasqyruan situatën në Instagramin e tyre. Do të flasim për personazhe të njohur të cilët pa çka problemeve të shumta që kanë patur, ja kanë dalë mjaft mirë dhe për benefitet e udhëtimeve, duke qenë se muaj është një muaj i ri tani që vjen, nja 2 ditë duket edhe vjen maj.
Prit është o datën? A, okej, 29. Edhe është e rëndësishme që të bëni këto planet edhe ne ju të rëgëm pëse është rëndësishme të udhëtoni, benefite që do të marim nga udhëtimet. Kënga që kemi vendosur nuk të të mungojnë edhe lajmet, informacionet e fundit të fresk të fare në lidi me personajët e huaj dhe shqiptar dhe kënga e nxehtë ditës që do të komentojmë si kundër po e komenton gjithë bota mbarë dhe po thënë rekord në YouTube. Është ajo e Taylor Swift, Me, një rikthim i fuqishëm i saj, ku detajet do t'i ndaj pak më vonë teksa do t'cilim edhe këngën. Kënga e parë që kemi zgjedhur për të hapur Fan Day ditën e sotme është me të drejtë kënga më adapt për ditën e sotme, sepse ka të bëjë me kërcimin. Në kohën kur lançuar kjo produksion në 2012, pjesa e albumit me po të njëjtin emër ishte një bashkëpunim i famshëm midis Jennifer Lopez dhe edhe Pitbull, që nuk ka ndryshuar kurrë dhe kostumet thjesht ngjyrat ndryshon. Dance Again, fakt ka qenë një ndër këngët më të komentuara dhe më të preferuara atëherë. Unë tani e kam këngën në kokë dhe më vjen të kërcej. Imagjino ju që do e dëgjoni. Kështu që kërceni edhe le të filloj Fan Day. Jeni gati për të marrë informacionet kryesore në botën e showbizit shqiptar? Ose më saktë, fundjava ka qenë plot të drejtën me ngjarje, me emisione ku të ftuar kam patur personazhe të famshëm, ku sigurisht i kam pyetur për çështje të cilat shkaktojnë zhurmë dhe për të cilat kemi shumë interes. Për shembull, u bën ca kohë, kam përshtypje që po diskutohej që dy kushurirat, të dyja të famshme, Beatrix dhe Angelina, nuk i kishin punët mirë me njëra tjetrën, nuk kishin mikesha në Instagram, edhe askush nuk mohoi zërat që kanë patur një konflikt. Albria dërgjone i ka qenë ftuar tek e diell, edhe është pyetur edhe për këtë çështje. Albria në fakt shuhet si një personazh që i thot gjërat pa filtra, ashtu i mendon dhe ashtu i thot, dhe teksa ka folur për dy kushurirat, thotë që ato janë praktikisht edhe e njëjta moshë edhe afër, edhe sigurisht që zihen për gjëra nga më të çuditshme, diskutojnë për gjëra të vogla. Dhe kur është pyetur se ai kanë sqaruar, a janë mirë, ajo thotë që unë tani po rri në shtëpinë e motrës time, kështu që si mendoni që me të vërtetë mund të kishin ndonjë konflikt kaq i madh, kështu që gocat janë sigurt se tani më i kanë qartësuar gjërat, po sepse u zën, nuk e morën vesh dhe nuk bashkë do ta marrin vesh ndonjëherë. Çka që çështja apo me gabimet që bëjnë në të folur. Tjetëri është Ledri i radhës. Do flasim për Ledrin edhe pse lajmi i cili do të komunikojmë nuk është më i miri i mundshëm dhe kam përshtypje shumë nga ledratoret, duke filluar nga ca këtu në stafin tonë, do ta vuajnë këtë pjesë. Flitet që Ledri, i cili është në menaxhimin e Faton Shoshit, flitet që Ledri ka anuluar të gjithë koncertet e tij dhe nuk dim për çfarë arsye, mbasi sepse don të fokusohet në projekte të tjera muzikore. Unë mendoj që ka diçka të mirë në këtë mes, duke qenë se Ledri është një ndër më të kërkuarit, është krejt e pa justifikuar të anuloj koncertet. Po mbase po e anulon, po fiton kohë për të bërë diçka më të bukur që fansët do ta preferojnë më shumë. Kështu që zgjidhni ta shihni gotën gjysmë plot në këtë situatë, ndryshe nuk kemi zgjidhje tjetër, do na mërzisë Ledri se nuk vjen për koncerte. Tjetër. Do flasim përsëri për familjen Ramosaj, për klanin Ramosaj sa më ngatrova. Alburia Dërgjonaj, Ramosaj a Dërgjonaj, se kanë mbi emra të komplikuar. Motër e vla, Beatrix dhe Alba Ramosaj kanë zgjedhur të shpenzojnë një fundjavë në Greqi. Po e çfarë ka ndodhur, nuk ka qenë dhe kaq e mirë, kanë postuar një Insta story një incident që ka ndodhur atje, ku ju kanë thyer xhamin e makinës dhe kanë vjedhur të gjitha sendet personale, sigurisht edhe pasaportat. Në disa postime një Insta story kanë zbuluar se si kanë thyer xhamin e makinës. Herë parë në Greqi na thyen makinën, na vodhën pasaportat tona, dokumentet e makinës dhe disa gjëra të tjera. Kemi lajmëruar policinë dhe askush nuk është shfaqur ende. Çfarë duhet bëjmë? Është shmendurish, shkruan Beatrix, ndërsa po një lloj reagon edhe Alban Ramosaj. Nuk e dim tani se si ka përfunduar situata, si e kanë zgjedhur. Një ndër çiftet më të komentuara në showbiz është Alba Hoxha dhe Albinako. Janë folur për një lidhje, por në fakt nuk është, edhe pse unë mendoj që personajet kanë bërë pak a shumë ping pong, sepse kishte interes për ta, po kur nuk kemi patur një konfirmim zyrtar. Për të disa të nerë, në fakt Alba ka qenë ajo që e ka mohuar gjithmonë këtë çështje dhe për të disa të nerë dhe një herë tjetër e ka mohuar po në Instagramin e saj, ku këto pyetje të famshme që bëjnë personazhet në Insta story, është pyetur nëse është në lidhje me Albin, edhe tregon që nuk ka asgjë më shumë se sa miqësi dhe se puna me koreografin është një eksperiencë e bukur edhe e rrallë. Tani, një dedikim interesant është ky radhës nga Alban Skënderi, edhe pse u bën ca kohë që është lançuar, unë kam dëgjuar përgjithësisht saj fundjavë dhe të drejtën ka pëlqyer shumë. Është nga këto këngët e qeta dhe me gjitha me tekst, që është e rëndësishme shumë të kesh këngë me tekst në Shqipëri. Është Alban Skënderaj me Faleminderit.
songs, tired of love songs, tired of love songs, tired of love. Just wanna go home, wanna go home. Dërgohu që bëjemi fjallë që të spontane dhe po kështë e ditë, e pa me një studio video, pa më ndje që të më bëj video. Bëj shaka. Jo, mos bëj se nuk dalë mirë. Tani, jemi në pjesën time të preferuar, ku komunikojmë me njëri tjetëri në mënyrën tonë, që ndajmë këto pyetjet e famshme dhe unë lexoj komentet tuaja. Tani, duke qënë se sot është 29, nesër është 30, pas nesër është 1 maj dita jonë, dita punëtorve. 29, mo? A është 29? Kush e ka shënuar aty? Okej, se kemi smartphone që nuk na gënjejnë. Gjithsesi, si që pëthoja, ne për e pristin duke që se i ku prilli tani më, kam përshtyve të pak të nuk personalisht, nuk është mua imi preferuar se bie shiet, unë nuk i kam qef të muet që janë me shikshu, që janë si të erta, si gri, nga që janë njëri solar, mendoj. Ndërko, basi ju mund të keni marrë një lajmë shumë të mirë, basi keni pritur me një lajmë shumë të mirë dhe ka ndodhur e kundër ta dhe si ridoj mua i prill nuk ju ka përqyre fare, duke që se po e përcjellim tani më, po ju pysim se si ishte muaj i prill me ju. Sa e bukur është kjo kënga që po të gjemë në sfa, në pëlqen shumë. Kështu që pyetja në Instagram, inlife.pikal, edhe në Instagram gjithashtu intervallbenja, ishte si ju të regua muaj i prill me të gjithë ju. Tani, jeni gati. 3, 2... Aida thot nga griu, pas ka patur go 6 shpenzime Aida në muaj në prill, me si kur i ka qëlluar gjitha dikin jetë për njerë, se mua këshumë dot. Krista thot i pa më shirë shumë, ua, po pse këshu prilli? Sara thot shumë i mirë them drejten, super thot Marcella, kot thot flutura. Rina thot të them drejten shumë i keq, Flavia thot pesimist si muaj. Po pse i ke dërguar mendimet në këtë drejtim? Ilda thot shumë mirë. Keq nga gjendja shëndetësore të Sandri, e përshëndesim shumë Sandri, në themi të kujdeset shumë, po shumë për vajten e të shkuara. Dafini thot keq, Hana thot fantastik brejeni, ne apo muaj prill, do të shumë ta kisha me ne këtë komentin. Ashtu thot Aurela, Blerina thot jo keq, mirë nga ana shpirtërore të lumtur, por cop nga leku, thot Dina, po të shumë si ka leku, nëse ti e mirë nga ana shpirtërore, do gjesh një mjenjë mënyra për të patur edhe lek. Nëse nuk je mirë nga ana shpirtërore, nuk do gjesh asë një mënyrë si të shpënzosh atë lek që ke. Blerta thot super, Ridona thot mirë, jo dhaq keq, Verona thot katastrofare, ua Verona, sa emri bukur. Griselda thot super, telefon dhe makinë e re, ua, bravo Griselda. Vjolta thot më i keq se kur, mrekulli thot dikush tjetër, Dori thot kot fare, Eni i pa më shirëshëm, ua pra i pa më shirëshëm, hajt më thot Alea, Ters fare thot epik Ferati, Irsina thot i keq, nalëndoj në zemër thot Egla, oh. Ndërsa Fra me Metaj thot shumë mirë, por edhe momentet vështira. Po kjo është mëse normale, se pak të momentet të vështira nuk do t'i gëzonim shumë momentet e mira kam për shtypjen. Do të shkojmë tani te kënga e cila bëri të famshëm dy personazhe. Robin Thicke, i cili pastaj ja vari muzikës nuk donte të merrej më, dhe Emily Ratajkowska ose Emrata, që është një ndër modelet më seksi dhe më të komentuara në mbar botën. Blurred Lines ka qenë një super sukses në atë periudhë, u konsiderohet si një këngë e cila hapi një kapitull tjetër në industrinë e muzikës, virale dhe dëgjuar në mbar botën. Si suksesi, Robin Thicke trastoj bashkëshorten e ti Paula, të cilës vendikoj dhe një këngë, pa nuk i eci se Paula nuk e fali, tani më është njohur me një modele tjetër me cilën është martuar dhe kanë edhe dy fëmi, dhe nuk merët më me muzikë, të pak të njohaj sa që merë e dikur. Kjo është e biografia e Robin Thicke, tani ndjekim këngën e ti. Po gëzuar njërë se haruam të bëmë gëzuar sot në betur e në gjithin, se vetë që nga pastor shumë e kësha dhe në figuritet para emisionit, po që nga bëraj që njërë, shaku leftot të mdre, shri në esu ndojnë me gryk. Gjithësësi, nisë një javën me Best One Energy Drink, po nuk ju shijoj, unë kombinoj shka me leduallin, me fatma, me këtë muri, me letër që kemi të mbrapa, me letër wallin, okej. Ku jemi tani të më shpërqëndruam gjithmonë Best One Energy Drink, tani, pak kohë më parë, folëm për Johnny Depp, i cili tani më ishte pas situatës të komplikuar dhe lajmeve gjithmonë me kontekst dhe konotacion negativ në lidhje me të dhe Amber Heard, flite që tani më për jep shansë një tjetër raport të dashurie, me disti dhe një balerine më origjinë ruse. Me sa duket nuk pas kanë qenë tjeshtë tash e theme, nuk dim nëse me vërtet po mendojmë për të kaluar raportin e tyre një tjetër episod më serios, por ato për jetojnë të dy në Rusi, në shtëpinë e babajt të balerinës ruse,
edhe rina aty brenda ke vila, duke ngrënë kostë, duke parë filma me njëri tjetrin. Edhe kështu domethënë, raportet që kanë mirë, situata që kanë mirë, me sa kuptuam. Ndërkohë, nga një bashkim shkemi një ndarje. Ajo e Adele edhe të dashurit të saj, ku pas një marrëdhënie 8 vjeçare ku kanë edhe një djalë 10 vjeç, u fol që u divorcuan për shkak se kishin angazhime të ndryshme dhe nuk gjenin më kohë. Edhe dëshirë me sa duket për njëri tjetrën. Pas këtij lajmi që erdhi si bombë, vjen një lajm tjetër gjithashtu si bombë. Adele është parë në shoqërinë e një djali tjetër në New York duke u puthur me partnerin e saj të ri tani më, dhe burimet e aftë tregojnë që pas divorcit ajo po përpiqet të stabilizojë jetën e saj, e cilën i balad në një këngë edhe kështu tani. Pra për ndarje do flasim. Nuk e di se çfarë keni thënë, ama keni mbushur do skalet me divorce me bashkime. Një ndër çiftet e mi të preferuar kanë qenë gjithmonë dy aktorët, Megan Fox dhe Brian Austin, prej 9 vitesh bashk, pak kohë më herët qarkulluan thashë se do divorcoheshin dhe ne u mërzitëm të gjithë, tani më zyrtarisht ato i kanë grisur letrat e divorcit dhe do të jenë bashk dhe kanë anuluar anuloje këtë divorcin i than gjyqtarit dhe me sa duket nuk do të ndahen, kanë vendosur të qëndrojnë së bashku, të kanë dhe 3 fëmijë fantastik dhe ne kemi 3 fëmijë fantastik dhe një marrëdhënie të shkëlqyer. Kanë folur. Sigurisht kanë thënë që martesa nuk është një lojë, nuk është diçka e thjeshtë, duhet kalosh edhe këto peripecitë. Një tjetër dyshe është pajtuar, një dyshe vëllëzërisht tani më të famshmit në botë. Prince William dhe Harry, çdo gjë si më parë, kanë dhënë fund keq kuptimeve, nuk është bërë situata serioze, përkundrazi, nuk është se kanë bërë një mlidhje formale, aty kanë thënë pajtohu, cilë kishin në vogël, edhe kështu çunos. Edhe u pajtuar përkundrazi, ato kanë folur, janë sqaruar me njëri tjetrin edhe me sa duket raporti është shumë mirë tani më. Madje Harry edhe, jo Harry, William dhe Kate kanë qenë edhe në shtëpinë e Meghan Markle edhe të Prince Harryt, i kanë vizituar dhe situata është shumë normale dhe shumë mirë aktualisht. Tani, kur Adele ishte zemërthyer, përshëndet dhe gjithë zemërthyerit në botë me një ndër baladat më të bukura të dashurisë, e cila aso kohë nuk la rekord pasthyer. Hello, ne sillim tani. But a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming. Kjo është momenti ku ne ju propozojmë edhe prezantojmë të nxehtën e ditës. Sikundër e quajmë kështu në gjundër kombëtare Hot of the Day, nga që kemi shumë fiksim se na ndjek dhe Taylor Swift për shkakun, dhe themi dhe anglisht që ta kuptoja çfarë po themi, kështu që you are hot of the day. Që na ndjek Taylor Swift. Në fakt po flasim për një personazh që kryesisht kur mediat prestigjioze i dedikojnë artikuj, janë një zëri që Taylor Swift është nga këto artistet ose e duan ose nuk e duan fare. O do marri komente super pozitive, o do marri komente ekstremisht negative. Ka preferuar që prej skandali që ndodhi me Kanye West dhe me Kim Kardashian, kjo gjithë historia ka nisur kështu në fakt. Në një MTV të nuk e di çfarë viti, në kohën ku edhe vetë Taylor Swift u katapultuar shumë në industrinë e muzikës dhe morë vëmendje çdo çmim të mundshëm, dhe aty u bë big deal dhe një ndër zërat dhe vajzat më me shumë influencë në mbar botën, po gjithashtu dhe shumë e pasur, morë një çmim, po në të njëjtën kategori ishte nominuar edhe Beyoncé. Dhe në atë momenti kur Taylor po merrte çmimin, gjithet në skenë Kanye West dhe thotë që këtë këngë, këtë çmim e meritonte Beyoncé dhe jo Taylor Swift. Skandali u bë shumë i madh dhe të gjithë u vën pro Taylor Swift, sepse edhe vet Beyoncé foli për Taylor Swift dhe e ngjiti në skenë pastaj. E të tjerë, të tjerë. Dhe kjo është ndryshe që si pika kyçe që e bëri shumë popullore Taylor Swift. Ajo përdori mjaft mirë famën e saj, duke u shndërruar një ndër vajzat më të famshme dhe më të pasura të asaj periudhe dhe me shumë influencë. Shumë kohë më vonë ishte Kim Kardashian që ta 2 sekonda tregoi që e gjitha kjo kishte qenë e skenuar dhe vetë Taylor Swift kishte kërkuar që ndodhte kështu situata për të bërë akoma më e famshme. Dhe e quajtë të ngjarpër dhe nga ai moment e gjithë bota ju vu kundra. Dhe Taylor Swift vendosi të mbante një low profile. Nuk i ka ecur me lidhje të dashurisë kur, ka bërë një album me plot këngë që ja dedikon dhe ishte dashurëve, por kënga që e solli tani, ku sigurisht ajo nis me gjarprin, dhe ka shumë nën kuptime po ta zbërthesh, gjëja kryesore e cila u komentua shumë flitet se Taylor Swift mund të jetë fejuar, sepse jo vetëm që aty është një skenë ku aktori kryesor i propozon, por gjatë gjithë këngëve ajo mban një unazë në gishtin e fejesë dhe nga këto unazë që kanë këto Hollywoodi, që është ai diamanti sa jamu në këmbë për shembull. Kështu që kjo ka bërë që kënga të komentohet si ndonjë
sikur Taylor Swift tani mosh një raport dashurie të mirëfillt e fejuar etj. Edhe pse ajo është tërhequr shumë nga media dhe nuk ka bërë asgjë publike kohët e fundit. Titulli i këngës është Me, bashkëpunon me një ndër antarët e bandës të Panic at the Disco, edhe është komentuar shumë, ka gati 100 milion klikime në këto momente, është shkruar shumë si një këngë tjetër që pothuajse rekorde në YouTube. Edhe klipi sidomos ka marr pikat maksimale kostumografia tematika për cilët punon edhe vet Taylor Swift dhe them të drejtën nuk zgjonin kurrë në mënyrën se sa impenjohet dhe si impenjohet në klip. Mua personalisht më ngjau pak me blank space për nga konteksti, për nga kostumografia apo mënyra se si aktron Taylor Swift, po ju mund të keni mendim tjetër. Ne si jemi tani është e nxehta e ditës Taylor Swift me Me. Tani duke qenë se maji është një muaj relativisht i bukur me diell etj, do bëni plane se si ta shpenzoni, a do bëni udhëtime etj. Ka shumë artikuj në fakt që flasin dhe vënë theksin të udhëtimeve, edhe te këto me low budget, me pak para, domosdoshmë do të shkosh një hotel me 750 yje edhe të lëvizësh me një avion tek ajo first class çfarë quhen këto. Këto janë detajet e rëndësishme për mendimin tim. Po të zgjedhësh edhe udhëtime me low me pak budget, janë bërë tani më të famshëm, gjeni dhe artikuj apo ka shumë blogger që e bërtasin këtë të fundit. Por, artikulli që unë do të lexoj tani ka të bëjë me benefitet të udhëtuarit, me gjërat e mira që marrim kur udhëtojmë dhe sa e rëndësishme është të udhëtosh. Për shembull, udhëtimet të ndihmojnë shumë për të kuptuar se kush je ti, se ke më shumë kohë të merresh dhe të qëndrosh vetëm me veten, aty kupton se çfarë don të bësh. Ndjerin në pahë dhe zhvillojnë aftësi që ti nuk mendoje se i kishe, por shumë do gjesh zgjidhje të çuditshme teksa udhëton, do komunikosh edhe me njëri që s'di fare anglisht, do flasësh me shenja. Udhëtimet ndihmojnë të mësosh dhe gjuhë të huaja apo ndonjë përshëndetje. Më thon mbi gjitha shumë rreth kulturës së një vendi të caktuar, që kjo është pjesa e ime preferuar. Krijojnë aventura të reja, po njerëz të rinj do të njohësh, po kujtime të reja që do t'u tregosh gjithë të afërmve apo fëmijëve apo nipërve apo mbesave etj. Dhe ndikojnë në kreativitetin tënd, se do kopjosh ndonjë gjë vërdal ku do shkosh, redukton shumë stresin, të bën më të hapur ndaj njerëzive, ndaj gjërave dhe fenomeneve, e të bën të ndihesh më i lumtur edhe më i gjallë. Kështu që pasi keni lexuar këtë, bëni booking edhe bëni një udhim, jo domosdoshmërisht jashtë Shqipërisë, ka vende të bukura pafund edhe brenda Shqipërisë për t'u zbuluar, kështu që rëndësishme është të shkëputeni nga rutina juaj, të bëni gjëra të bukura që kur të ktheheni pastaj të jeni komplet të inspiruar për të bërë mbi të gjitha gjëra me shumë dashuri. Kënga ime e preferuar do të vi tani, është lançuar në 2016 dhe vazhdon të jetë një ndër top 5 këngët e mia të preferuara forever. Është Jonas Blue me Fast Car. Ka të vërtetuar komente të tjera nga ju. Njëkohësisht unë bëj ftesën e hapur dhe me shumë dashuri që të bëni pjesë jona e komunitetit më in në këtë vend që është ai in të Vëllbenja në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në websajtin in të Vëllbenja.al ku gjeni shumë gjëra simpatike. Tani, si u tregua muaji i prill me ju? Kjo është e pyetja që kishim për të gjithë fan lovers që na ndjekin. Edhe të shohim pak si ka qenë mirë apo jo dhe aq. Unë nuk e kam një përgjigje. Si rrallë herë ndodh unë vdes të flas, edhe kur nuk duhet. Këtë herë nuk e kam një përgjigje. Nuk di si ta cilësoj të drejtën. Redoni, Lumsi Redoni ka patur një muaj plot me dashuri. Bana thotë ç'kemi fan day, nuk më pëlqeu fare kë muaj. Miranda haj byrek, ua me qira fjala unë do ha byrek pastaj dhe mosa Bertit kam sjell byrek pas se filloi emisioni, bëri shumë gabim që pas pas se filloi emisioni se unë çdo gjë e shoh si byrek tani, do nuk jam fare e përqendruar në fan day. Me zipres nuk ngjan mirë kur e them, por është vërtet thellë, me zipres të përfundoj puntatën që të shkoj të ha byrek. Edhe kaq. Tani, Miranda do të haj burek shumë i mirë, pasi takova prindrit e mi që jetoj në Athinë, sa që Evlona do të haj inë, më bukur s'kishte, por nuk më pëlqeu që kishim provime në shkollë. Ne ki ju jam kënaqur shumë, sidomos këto ditë në sodh, ju pash dhe juve në bosh, u kënaqa shumë. Put fatmush, ma put dhe Irini flokuqer. No, e kemi bërë të famshme Irini, që si e shohin vërtet andaj në për bosh. Kura pa me siguri duke parë kos, duke ngrënë kos. Ne kemi ngrënë një kos atje në bosh, jemi kënaqur. Lona thot, haj, apo lexova këtë. Mia thot nuk e kuptova kur hyrje e kur doli për muaj. Mua më ndodh kryesisht në janarin kjo situata, kështu nuk e di, është shkurtë për shkak që është i shkurtër, më ngjan ekstremisht i gjatë si muaj. Bleon, qershori, unë nuk e kuptoj kur fillon dhe kur mbaron. Bleona thot, le të themi mirë,
Mariola, se di, të the mira keq, po hajdë më. Irinjola, që kemi fatë mu shë pasion, dashuri dhe aventur, kështu e përkufizoj këtë muaj. Ha, mëra piga. Rovena, të të haj in, kisha diklinje nda e dua shumë këtë muaj. A edhe në qindë, se nuk është mirë të urosh para diklinje, do pas diklinje së lejo, shuri edhe në qindë, happy birthday to you. Migena, nuk më pëqen fare, të të Migena. Dhe mbyllim me një koment jo dhe kaq pozitiv. Disi si erdhi maji, ju e keni në dorë për ta bërë muajin tuaj të preferuar dhe jam e sigurt do e bëni muajin tuaj të preferuar, se është me diell shumë si muaji dhe zini të bëni gjëra që doni. Mos e shpenzoni me asnjë që ju jep energji negative, e do jetë muaj i bukur shumë. Unë do kujdesem që paktën 2 orë në ditë të muajit që të vinë, ti kaloni me energji të mirë. Ne do të cilim kalit fenomeni 2018-ës, doli kështu si padashje, po me sa duket po i rezistonin të gjithë muzikës dhe po sjell gjithmonë produksione dhe bashkëpunime shumë të suksesshme. Better kam përshtypjen në shkënga që ne kemi përgjithë për ta përsjell tani. Okej, okay, ne jemi në fund të Fun Day edhe për ditën e hënë, kështu që e nisëm javën dhe shpresojmë ta kemi nisur mbarë. Gjithsesi, të njëjtin diskutim do bëjmë edhe pas nesër, se është fillimi i një muaji tjetër, kështu që le të shpresojmë që të shkojë mirë. Ne do kujdesim shumë të paktën 2 orë në ditët e muajit në vijim, të merrni energji të mirë nëpërmjet Fun Day, se u bëm shumë kohë me njëri tjetrin tani më edhe i konfidojmë sa gjëra. Sa po të mbaroj Fun Day, nëse nuk dini ç'të bëni në pjesën e mbetur të ditës, unë kam zgjedhjen ideale, bëhuni miq me ne në botën virtuale që gjithmonë më shumë jemi pjesë e saj dhe nuk dini se kjo është gjë e mirë apo jo. Kështu që inlife.al në Instagram është ideale për të marrë informacione jo vetëm me personazhet e njohur të huaj dhe shqiptar, po gjithçka, edhe në lidhje me stilin e jetesës, edhe këshilla për një jetë shëndetshme, për këndvështrime të çuditshme, për artikuj simpatik për kuriozitetet, se jo për filma, për muzikë, po me gjitha të bënë dhe ty gazetar, edhe nëse nuk e qenë kurri ti. Mja thonë të kesh diçka në mundje, ta përkthesh një artikull, mja thonë të ullësh dhe shkruash çfarë do lloj gjëje që do të shkruash, dhe këtë shkrim na e dërgosh në adresën tonë të emailit inlife@intv.al, ne kemi një blog të gjithin për ty, të gjithin për ju. Mja thonë të shkruani diçka, na e dërgoni në një artikull, një shkrim, na dërgoni në inlife@intv.al dhe ne publikojmë tek blogu çfarë kanë mendja ato çfarë ju shkruani dhe ju bëjmë të gjithë dhe gazetar. Dhe ky është lajmi i mirë i ditës, kam përshtypjen. Në intv.al, në intv.al në Instagram, në Facebook, në Twitter, në kanalin tonë YouTube, presim patjetër që të bëheni mik me ne në komunitetin më i që ekziston. Dhe lajmi më i mirë i ditës është gjithmonë ai i atyre asaj kategorisë njerëzve që janë më të lumturit të momentit, që çdo ditë kanë emocionuese, që asgjë nuk e kanë afër rutinës, që jetojnë me shumë emocion dhe pa limite. Dhe ky target group, këto njerëz janë pa diskutim youthat, që së pari i përshëndesim, se jam edhe vetë, dhe e dyta, Megia Cube është ajo që ju duhet përqafoni tani, duke krijuar vetëm një paket si ju doni, me minuta dhe mesazhe, mund të fitoni deri në 10 GB bonus, edhe të përjetoni kështu dhe të përqafoni shumë risin e fundit, paketën më cool dhe më plot ngjyra që ekziston në Shqipëri, për të qenë larg rutinës dhe për të përjetuar gjithmonë më shumë ditët me emocion dhe pa limite, që është shumë e rëndësishme. Kështu që ne do të takojmë nesër në 15:00 si kundër çdo ditë për të shpërdarë shumë informacione, por me gjithë energji të mirë. Kaloni sa më bukur edhe dhuroni sa më shumë dashuri. Kënga e fundit vjen nga Drake, me të do ta bëjmë përshëndetjen, God's Plan, një këngë që të bën edhe të inspirohesh, pse jo, jep një mesazh shumë të mirë, ndryshe nga produksionet që mund të kenë reperat në përbot, dhe shumë njerëz i ka prekur, madje mund t'i ketë bërë edhe për të qartë, po besoj që ju nuk jeni këtu rast. Mirupafshim, takojmë nesër. Boom, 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 boom